Ben Blushi falenderoi delegatët e ardhur nga e gjithë Shqipëria për numrat që ka arritur Libra në vetëm 2 muaj. Rreth 10.000 antarësime, shtrirje në çdo bashki të vendit dhe krijimi i forumit rinor. Blushi tha se nuk është koha për të thirrur fitore, pasi zgjedhjet e qershorit po afrojnë. Ajo faza që fillon nga solitudje është ndoshta edhe më delikate. E kemi kaluar fazën e lirizmit apo poezisë, të dy në një fazë pune. Fazë pune do thotë që bërna 3 muajsh, Libra mos ketë asnjë fshat në cilin nuk përfaqësohet. Blushi tha se në muajin shkurt Libra do të prezantojë programin politik dhe në muajin mars do të përzihen kandidatët për deputet sipas formulës një antar një votë. Ben Blushi në fund ju uroi delegatëve për festat e fundvitit dhe ju premtoi se zgjedhja e tyre për t'ju bashkuar këtij projekti politik është më e mira. Ky është projekti i jetës sonë. 10 apo 20 vjet mbas së dite do jeni të lumtur që vendoset një ditë në një vendim kaq të rëndësishëm për qenë antar themelues Librës. Shumë faleminderit. Sukses.